Pasha Zotin. N'doshi besoni, n'doshi mos besoni. Qita njerëzit që shkujnë mas Kurtoviqit, qita me lëvizjen, fiqir t'insanit nuk kanë. A besoni në Zot. O, ku pi çeli at internet kah po kqyri, gumat në kry. Çka ju ka bo more vlla, ju ka bo sehir, i ka bo budall. Edhe këtu në Suedi dola pak me shetit, i pash do me guma. Dita që shqiptarë janë tanë me lëvizjen, unë nale po i këqyri që të të deti për seri, të ngërleqin gumat me veti. Asajt, po more vlla kështu, kush e shtini këtë të guma kështu me i bajt? Dy që si farë, dy gërnoqe që si të krytë, që që veç qyre u krytë. Këta i një gjenë njërin kryta, se kanë krytë e shqiptarit. Të krejt përngjojnë sikur me ko Bullgaria shkije kësi të kralevës, krejt që si jena. Gumat. Ka po e vynë thash me këto guma. Të katër vetë ishin ko. Aja ka thonë, tha, baba, e, është mirë me marrë me të ngërlit. Qysh me me të ngërlit është pa jeni budallë, ju. Njani tha, a je tha ti qaj që pa më në jonë, thash, bash qaj jam, se qka deshte ti. Është vallahi, kapi këto guma e që ta qëry ta qes në bandash, thash. E qyri dreqit. E, u këqeshe nërviti, po që ja marrë këmenja, se unë e durin në gjepë, doj. Pasha Zoti se koriti Drenicën kurrë. O vallahi më ardhë me mromë. S'ti ka shkel më komë vetë veta. Ja, edhe qashtu i lash me guma i të nërleqin, a ne këne i ka bo budallë më shka bo kështu mëre një kuku për neve. E sot e atë këshëshin. Më vetën thanë, në në shqiptar të thash, shti më thash vallahi, di gjo. Qa ka tha me këto guma? S'di vallahi pe pamshit, që dy tri ditë thash do zgjedhje në konë Kosovë, thash, i kanë shti në kry këte ishin me to, thash, atje në Kosovë, atje, thash, ai lideri tyne ju ka thonë me e marrë qështu. Thash më duket tash me guma flekta, kuku për neve, ai Zoti botra vetë. O hajvanat, ati që ai hajgare bën me juve. Ai është ekspert, kur të viqi për budall. Për ata që janë budall, ai është ekspert. Po për mu, jo se zuza jam, ma mirë se kur të viqi din. Pasha Zotin, kur të më bën ai mu budall, unë me krytë poshtë për tetit kat në tokë kësej. Që thëmë veti që ekzistoj. Po, jo, me të vërtet, jeni çmend. A jeni more budall ju? Çka do me thonë guma? Pse guma? I këshësha prom, atë par promë, kur ke zgjedhjet atje, edhe pse i kanë vjedhë, pasha Zotën, s'ka shtet se krejt në burg do të mishti. Krejt i kanë vjedhë. Çka lyp ky Kurtoviqi aty me stafin e tij 24 orë deri në sabah tu ble vota nëpër Mitrovicë? Çka lyp ky aty? Po s'ka shtet se aty do të me i lidhë menjëherë. O më pas ka prokuror, automatikisht i kisha lidhë. Si kur qet i kisha que. Çka po pritni ju bre? Po e kanë kap një pjesë të ndorë të prokurorisë, gjyqit e kanë kap e tash, po çka po pritin, vej deri te Hashimi se, ku kush a ka me i gjetë? Ke me mlushi vend si më qu, ke me thot, do të më organizu demonstrata, ta kanë organizu për çka do, pa kurgjo hiq. Edhe në rivotim Mitrovica, se ja kanë vjedh njerit votat, o vlla, i kanë ble me pare të popullit. Koko, bre që s'jam. O, ma kisha dosht, o, veç 6 muj me kon ministër i punëve të mbrendshme, s'feqen të shpia, ju të shpia për në burg drejt. O, çka ju kisha bone juve. O, as veç s'kishi mujt mi para mendu që e kisha ka vot. Vallahi, kur të kisha qu ftesë në kur të veç. Mu lajmëru në prokurorisë, kishe pas qare ja zhak kisha ngrej. Pasha Zotën, po. Shteti është shtet, do të më konë me funksionua pas. Edhe krejt ata tjerë. Këta, po i lanë. Ja lese kë kryeministra ndërtim s'ban. Pse s'ban? Po ta the ligjin duhet menjëherë. S'ka lidhje kush është ai. Amo, uf, ja s'po di ça me bo, veç po flas. Për zoti ju marru, dhe ja vrosi gumbat në kry, edhe s'merr një vesh. Edhe gumbat e kerrëv, jo ka shti të kamiona me shti në kry edhe me këcy me tu. Në festë tash bohen dasma këta gumat. E, ku dalin gumat, që edhe ka gumat, ja ka një sodi, ta në onë veç me guma. Unë s'pi kuptoj për shka, vlla. A di kush më kallzu, vlla. Shka kjo? Çfarë shaj është kjo? Tjetër që do është me të fa vjershash. Jo mri po publikue. Subhanallah, veç e gëjsha. I thash ku konuna jam. Ja, kish pas budall me vagona. Edhe jo, që menoni tash, kur të folë zoti lup. Kur të folë zoti lup, ti që që ku dush ato, në dash në diaspor, në dash ku dush, dash në qiell, ai lup është. Këta, e hanë bukën me kryp, me spec, të s'kanë bukë me hongër, tybe një lonë gratë me ana heq i qesin për jashtë, e vinë Kosova tja, me guma, me kishe shesin qallu, kishe po shkruj po votoj, ma dje, kishe po vojmë diçka. Për dreqi gërnosit, ja hongë gërnosau. Për me gërnosa, Valon Syla hallall të koftë, që to e kelon histori që s'janë, gërnosa! Hani kishin flliq plisin, ja kishin qitë binit e pecin aty plisat në kry. Po qysh plisin me asit atyne? Uf, ja plasa, s'po di shka po bo. Aja matushka, ja fa Adriana, ja fa që pasha 20 more më kish ardhë, me hin kuvend me atë veshe të pis që ka aja, edhe të kalu më një dini, pa gjë dha, këtë drejt që të birje, që është të shku, që? Deputete ish dalë, kishe, Pe keshi mahallën e lushtakve. Po që e kom që për mahallën e lushtakve? Po mahalla e lushtakve ty nuk ti për nevojtore s'bërë so. Ljo e drejqit. Total ljo. Që, që të më thonë, deputet, të lëfar hakaretit, të lëfar që vallohin sa ka këtybe këta sëde, çiftën e saj dhe shumë deputet që kini aty. 95 për qind vecet nuk i lonë me fshi. Jo mi rozë deputet. Ja bas, ja. Që të në bacinuar aty, del ti me mli, hec, hec. Unë do me kon kryetari i Partisë Demokratike aty, edhe të kallzoj që shpunohet vot. Jes, e shka se ballë ke bo parë, se sen pasha zotës ke bo veç që ke shkatru partinë. Bacinuar të të aty. S'ka aty kili, mili, vili, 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 unë ta prej bishtin me njëherë. Trek që aty. Hec shko shpi se vallahi e keni bo dhe PDK-në kuku, po po m'vjen mëra inati po m'vjen, shka i bënën hakaret e kanë bo. Kaloni mirë se vallahi, s'po di qa, po, po flas boll, po se, që të linë ty? Se, po s'kam vullnet me knu, s'kam.